Shikues të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin e drejt për drejt debativ argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Pas shpadjes zyrtare të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 11 dhjetorit, partit politike dukshëm kanë intensifikuar angazhimet e tyre në teren dhe kuptohet bartës kryesor lokomotiv e këtyre aktiviteteve janë shtabet e zgjedhore të partive politike përmes të cileve promovohen platforma, ciklet dhe të gjitha ato që kanë të bëjnë për dhe rreth zgjedhjeve. Po çka konkretisht pret elektorati shqiptar për nga zgjedhjet e 11 dhjetorit? Çka do të ofrohet atyre dhe cili do të jetë ai moment kyç i cili do t'i bindë ata për të votuar për një opcion politik? Rreth këtyre dilemave në panelin e sontëm në argument, musafirët e mi dhe tuaj të ftuar janë. Bekim Niziri, kryetar i shtabit zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim, Azem Sadiku, kryetar i shtabit zgjedhor të Partisë Demokratike Shqiptare, Hasan Jashari, profesor universitar, dhe Blerim Hyseni, gazetar. Musafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argument. Edhe pse zyrtarisht zgjedhjet e parakohshme parlamentare janë caktuar për 11 dhjetor, për fat të keq para ca ditëve, por edhe gjatë ditës së sotme, para një kohe nga një subjekt politik Maqedonas, ndërsa sot edhe nga Uniteti, pranë gjykatës kushtetuese është ngritur iniciativa për kushtetueshmërinë e shpalljes së zgjedhjeve. A mund të thotë kjo se edhe për herë të tretë në Maqedoni mund të anulohen zgjedhjet e caktuara të parakoshme parlamentare për 11 dhjetor? Gjykata kushtetuese në Republikën e Maqedonisë është organ i cili ka autonominë vetë të funksionimit dhe mund të sjell çdo vendim në mënyrë autonome. Mirë po, sa i përket Bashkimit Demokratik për Integrim, BDI është parti politike e cila ka vendu parafin e saj bashkë me 4 subjektet politike tjera në Republikën e Maqedonisë, që në Maqedoni janë plotësuar të gjitha kushtet që të ketë zgjedhje të parakoshme, të cilat më veç janë caktuar me datën 11 dhjetor të vitit 2016. Zotri Azem? Fotos më mendoj se nuk është shumë me rëndësi këto iniciativa që janë ndërmarë tash për të anulu zgjedhjet apo për ta verifiku kushtet të të shmërin e zgjedhjeve, sa është me rëndësi për dëgjusin dhe për shqiptarët të ceket një fakt tjetër, themi pak mrapa. Pse koalicioni VMRO-BDI e lejoj që të bëhet kaq buje madhe për këtë problem, kur ishte një çështje shumë e vogël dhe ka mund të zgjidhet. Dhe kjo kodi zgjedhor apo te i kalimi limitit në zonën numër 6 ka një histori pak më gjatë. Unë nëse mi e petë mundësia dhe të kisha të sekë prej vitit 2011, tëri atër ka qenë cenzusi 3% dhe ishte po ashtu Bashkimi Demokratik dhe VMRO DPMN-ja për mës me ndryshu kufit e njësive zgjedhore, atëre ndryshun cenzusin e bon prej 3% e rritën 5%. Dhe ne vlerësojmë, edhe atërë kemi qenë kundër, kemi votu kundër, edhe kemi deklaru haptas, dhe ajo shkon domë të shqiptarëve. Tash, e dini se vitin 2014, mandej, u kërku nga Ministria Drejtësisë, jo, në vitin 2014, u ndryshun kufit e njësive të njësive zgjedhore, një pjesë e dibrës kaloj të 5-ja, dhe përsëri ai cenzus nga 5 pikë sa ishte, u latë që të bëhet 4.8%. Që përsëri, më dhëmë, nuk ishte zgjidhje që shkon në favor shqiptarëve. Zotë Azem, që ditërisht, jo këto partit, 4 partit në shkruese të marveshës së përgjithës, nuk ngre iniciativë në gjykatë kushtetuese, por disa parti tjera. Ne si parti, deri në momentin e fundit pritëm, mandej, nëse e kini përcjell, mandej, Komisioni Shtetëror Zgjedhor, në mënyrë të shkruam, u drejtu të Ministri Drejtësisë dhe të Kuvendi Republikan,
me fakte, se duhet merret pa tjetër ky fakt parasysh dhe të bëhet diçka në këtë aspekt. Kodi zgjedhor ndryshohet dhe nuk u morën parasysh. Edhe shumica parlamentare atë ditë u shpërnda dhe në moment fundit kemi arritë që ta propozojmë, dhe më thonë, si propozim ndryshimin e ligjit kodit zgjedhor dhe çuditërisht atë ditë edhe VMR-ja edhe LSD-ja votuan kundër, kurse një pjesë e deputetëve të Bashkimit Demokratik për Integrim votuan që të bëhet, mirë po nuk kaloi. Nuk është çështja pse ata kanë votuar dhe janë të pafajshëm. Ata si parti dhe si partner që tërkohen thirën atë se kanë legitimitetin shqiptar, është dashtë që ta detyrojnë partnerin e koalicionit që të bëhet kjo ndryshim. Fatos është një send, nuk është vetëm kjo 5.28% në zonën numër 6. Zona numër 3 është limiti minus, do të thonë dikon si mas informatave tona që i kemi 20.000 votus ma pak. Dhe kur bëhet ajo logaritja, neve na dalin matematika se dikon ki cenzus të shqiptar të rritë deri 9.5% dhe kjo sjell deri të ajo që shqiptar të kenë dikon 5 deri në 6 deputet ma pak. Kjo është padrejtësi shumë e madhe dhe është punë shumë e madhe e tash po duam të i kalojmë në lehtësi shumë të madhe. Në tjetër anë mund të ketë dilema se është një trik i VMR-së dhe BDI-s, varësisht se si do të dalin rezultatet, këtë ta kenë gjyqin kushtetos si kartë për ta shpëtu edhe në erë, që ti shpallin zgjedhje pa vlefshme. Zotri, për kemë kërkus të fjallë. Po, fëndir. Teoritë konspirative nuk kanë fund, edhe hipotezat gjithmonë nuk kanë fund. Mund që ditë fakti se vetë kryetari Partisë Demokratike Shqiptare, zotri Thaçi, duel bashkarish me tre liderët e tre partive politike dhe tha se në Maqedoninë janë plotësuar të gjitha kushtet për të shkuar në zgjedhje, duke shti edhe këtë fundit dhe ne jemi të përgatitur për të shkuar në zgjedhje. Mirë po, unë e kuptoj kolegun tënë që mundohet mënyra ndryshme të profiton nga gjithë situata, mirë po, deshtën të pranojmë, apo nuk deshtën të pranojmë, PDSH-ja ka qenë pjesë e gjitha vendimeve të cilët janë marë në 400 për të shku në zgjedhjet parakoshme. Bashkë me ju. Në 400... Zbashku. Po 400 zbashku. PDSH, BDI, VMR dhe LSD-më. Shkruhet po të mave. Profesor, çfarë reperkusione mund të ketë anullim eventual i zgjedhjeve të 11 dhjetorit? Mendoj se gjithë kjo është pjesë e lojës politike, anë që e ka bërë një parti jashtë parlamentare, por unë mendoj se në bajnë qëndrime që kryetari i komunës i dha këtu, shumë qëndrime të forta, me thonës. Mirëpo, gjithë ajo është një histori e vjetër dhe ndërlikuar, dhe ky dyshi këtu që është dashur këtë punë të diskuton me vite, sepse ne kemi patë në çdo 2 vite zgjedhje parlamentare, edhe situata ka qenë njëjtë, është një plagë vjetër, është një histori ndërlikuar dhe vjetër. Dhe tash kemi mbritur, më thon, kur anulohen zgjedhjet, kur ka çështje më të rëndësishme, kur kjo nuk është një prioritet i Partive Maqedonase, sepse Partive Maqedonase kanë prioritetet e veta, nuk është një prioritet i bashkisë ndërkombëtare, sepse edhe ata kanë prioritetet e veta. E tani, një 10 ditë para zgjedhjeve, është aktualizuar nga Partia Shqiptare. Dhe mendoj se ishte vonë, por më në përgjithësi, më thonë, perceptimi i opinionit publik shqiptar është se duhet ketë zgjedhje. Se më edhe vetë partitë politike, edhe vetë popullata, edhe vetë ashtu të themi, gjithë shoqëria këtu në Maqedoni është lodhë më nga kjo situatë ku ja kemi tërheqen e litarit në mes partive politike, në mes opozitës dhe pozitës, dhe zgjedhjet një ditë duhet mbahen edhe përqendrohet një pushtet edhe një qeverisje e shëndosh. Lirim, pas 2 viteve krize të thellë politike në të cilën gjendet e Maqedonia, a ekziston mundësia që dikush të ketë përfitim të anulimit të sërishëm të zgjedhjeve të 11 dhjetorit? Unë mendoj së pari se dy përfaqësuese të partive politike folën për të kaluarën, ndërkohë që nuk kanë ndërmarrë hapa konkret se si ta ndërtojnë të ardhmen.
Në këtë kuadër është ditë se po lihet një çështje zvarre, e cila mund të ndodhë, kjo që po ndodhë, që një subjekt politik ose një organizatë qeveritare të dërgojë një iniciativë në Gjykatën Kushtetuese dhe gjithë procesi para përgatitor zgjedhor të mbetet në gjysmë rrugë. Dhe në këtë kuadër mendoj se të dy subjektet politike prezente këtu, po dhe VMRO dhe LSDM, është dashtë që në marrëveshjen e Prishtinës këtë çështje ta diskutojnë dhe të gjejnë zgjidhje. Për shkak se ne jemi dëshmitarë se në të kaluarën edhe Gjykata Kushtetuese disa herë ka marrë vendime politike. Dhe në këtë kohë është dashë SOPAP-u, BDI dhe PDSH kësaj çështje t'i japim prioritet dhe ta zgjidhin që mos vinim në situatë të këtij. Perceptimi është e vërtet i qytetarëve se janë lodhë dhe dëshirojnë të ketë zgjedhje. Por çka nëse Gjykata Kushtetuese vendos të kundërtën? Atëherë dhe dalë se Maqedonia si shtet dyherë ka rikthy vendimin për shpallin e zgjedhjeve, duhet edhe njëherë të rikthej edhe nëse ndodhë kjo, atëherë vërtet Maqedonia ka nevoj për një protektorat ndërkombëtar, sepse po dëshmohet se në Maqedoni ky shtet në këtë mënyrë nuk mund të funksionoj. Deklarata e fundit e liderit të opozitës Maqedonase Zoran Zaev mu për numrin e votuese në njësinë numër 6 është pak sa befasuese. Ai doli sot me një deklaratë se ai numër i tepërt i votuesve në njësi numër 6 nuk ndikon në rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Dhe kjo ndoshta do të ishte e pritur një deklaratë edhe nga lideri i VMRO-DPMNE-s, po jo nga lideri i opozitës. Fotos, nëse ka mundësi një ndërhyrje të vogël, Blerimi e tha, ju po merreni me të kaluarën. Ne Maqedoni jemi dhe Maqedonia nuk është kin Blerim dhe dim se kush çka ka bo dhe kush çka është të bo. Ditën e shpërbërjes parlamentit kemi propozim ligj për ndryshimin e kodit zgjedhor. Ne jemi të vetëdijshëm se nuk mundet ditën ajo ka pas ko ju keni qenë prezent në parlament. Unë numërova prej 2011 në arenën politike në Maqedoni. Prej vitit 2011, Blerim, nëse ti i ke përsjell këtë punë. Jo, kjo çështje është dashur të rregullohet në bisedimet në Prishtinë. Nuk është definuar aty, është ndonjë zvarr kjo çështje. Vetëm këtë ta mbaroj mendimin, se më lejohet. Po. Nuk mund tjetë faj i njojtë bashkimi demokratik për integrim, 15 vjetë është në pushtet dhe ka koalicion me VMRO DPMNE prej 2011 vazhdimisht e kanë rritë këta me votat e ty në atër kodin zgjedhor, e të cenzusin zgjedhor deri në fund. E tash është edhe ku është ajo perverziteti asaj kur votojnë këto për të ndryshu. Këta nuk janë dashtë atë ditë votojnë, është dashtë para saj të merën vesh me ato dhe të detyrojnë atë. E dini pse edhe lëse dhe maja deklaron ashtu edhe vëmëroja po eshtë, se normali shkon në favor të atyne, se nuk është në pytje votu si ma gjithonë. Vota e shqiptarit me këtë që është tani nuk vlen njësoj, sikur në Strumit, sikur në Tetov, sikur në njësi në mërzash. Ne kemi kërku që ki cenzus prej 5 bot 1%, dhe atëherë do të bëhet barazimi votës të vlenjë njësoj. Zotë tilë, nuk e kini kërku gjatë bisedimeve, zotë i Azemi, është mirë tjeni transparentë të tërgoni populatës. Edhe këtë, nëse mundët, në trezën e bisedimeve, jo një herë, po shumë herë është kërku. Se nuk dole ku fund tip një deklarat që ne pajtomit shkojmë në zgjede, po zgjede e këti problemi është mbajtja e regjistrimit populatës. Nuk është pranuar. Po, zëtë e rëse komësi. Forca jonë. Forca juve ndështë është e vogël, edhe forcën e keni atë sa keni deputet. Ne sa keni deputet e keni bo edhe jashta forcës tonë, edhe shqiptarë të dinë shumë mirë se sa kemi pas mundësi, sa kemi bo. Forca politike matët me votat ditën e zgjedhjeve. BDI ka 153.000 vota, edhe që ka forcën politike. Mirë po, ju do të kishit qenë të amnestuar, në fund bisedimeve të kishit darë, e të kishit thanë. Ne, si subjekt politik,
pajtojmë që kojmë një zgjedhjet parakoshme, po, po, me këtë. Ju keni dalë, keni thanë me gjitha kushtet pajtojmë. Unë do i replikoj profesorin Deruva. Pluralizmi politik maçoni ka fillu viteve 90-a, jo vitin 2002, kur ka ardhë bashkimi demokratik për integrim në scenën politike shqiptare. Ka mund të edhe para vitit 2002 të regulohet kjo, po nuk është regulu asë një. Edhe ju, në një ko, keni qenë funksionari lartë, ose më saktë keni qenë zëvendës ministër i arsimit, dhe keni mund të ndryshoni, ose keni mund të inicioni një ndryshim tjil. Andaj, BDI nuk hik prej përgjëtsis për njësin zgjëllore 6 dhe mendojmë që Maqedonis i duhen zgjede të parakoshme sa më shpet, se vendi ndodhet në një kriz të fail politike, unë bind dhe për cjell se edhe ndryshimi nuk ka të ketë reperkusione në rezultatin final në njësin zgjetore nëmër 6. Po, ajo që ka duhet ne të ju thëjmë qytetarve, të tregojmë se cila është platforma, cila është programi dhe që ka mendojmë ti ofrojmë qytetarve në Maqoni. Pikërisht edhe pyetja e radhës, po, profesor Donani, që mos ndalemi shumë në pikën e pasin e do të... është e vërtet ajo që thoni ju, vetëm se atëherë kemi pa tjetër sistem zgjedhor, me thamë. Po, nuk ka qenë kjo sistem tash, edhe nuk i kemi pa sistemi ka qenë totalisht i njëjtë, 95% i njëjtë. Mund të thoni që nuk ka qenë forca politike e njëta. Ma që nuk ka qenë një zonë zgjedhore, atëherë ka qenë edhe nuk kanë qenë këto, 1998 ka qenë 70 me 30, me thonë sistemin gjysë proporcional. Së s'kini drejt iniciativë? Jo, nuk i dini ato iniciativë që e marë, po fakt është ajo që... O shumë letë flitet në cilësin e ekspertit. Po po, kur t'japsh kritika dhe t'flitet në cilësin e ekspertit, duhet të kthejmë edhe mrapa dhe pse pajtojmë me zotri Blerimin që mrapa nuk duhet të kthejmë, po që qëjmë armërin, mirë po, kur vetë i hapim. Subjekti im që i kom të ku unë edhe subjekti juj, ne imi relacionet larkëta, do me thamë. Për qëfar drejmë, qëfar mendimi? Relacionet larkëta se dhije se qëfar lufte politike ka bë partia për prosperitet demokratik në parlamentet dhe në qeveri, edhe qëfar lufte ju banë. Profesor, mos të këthemi shumë a mrapa. E dim populata, atë nuk është të falë unë të të themë. Nëse edhe unë e ti, edhe në falë kështë që bërë një në desë, edhe unë e ti jemi pak relacionet larkëta, do me thamë. Si me ndonë një relacionet larkë? Mendoj ti atë. Po jo, që ju jeni mësafirë si që jam unë këto. Pajtohen, dhe me thonë jemi bërë. A relacionet e juve me smuve, mund këtemi njëtë. Pa marë parënsysh, zyrtarisht, shteti po pregaditet për zgjedhjet e 11 djetorit. Zotria Zemamun, në pikat të shkurta, në cilësin e kryetarit të shtabit zgjedhor të Partisë Demokratike Shqiptare, të në pritë një për strategjinë se qëfar fushate mund të presin qytetarët, elektorati shqiptar nga partia opozitare për dëshë? Partia Demokratike Shqiptare në këto moment është fokusuar në takime me qytetarë, takime me struktura, nga ku marim ide dhe opinione të reja për ta sëndërtu platformën dhe programin tonë që do të dalim këto zgjedhje. Populata shqiptare gjatë gjitha të tjere takime nga Partia Demokratike Shqiptare kërkon që të ndryshoj gjendën e shqiptare. Shqiptarët në Republikën e Maqedonisë janë një gjendë shumë të rëndë, si pasoje pozitës nënshtruese të partisë shqiptare në pushtet, dhe nga kjo pozitë, shqiptarët kanë ardhur një varfëri të skajshme. Shqiptarëve ju mungon gjithë shka elementare dhe është vrejët gjithë kund, kudo që të shkosh, një dalim shumë i math mes teritoreve ku janë banume me shumicë Maqedone dhe teritoreve ku janë banume me shumicë Shqiptare. Në përvëmbanimet Shqiptare ku janë fshatra me mira banor, ju mungojnë qështjet elementare, kanalizimin, rjetë ju i silësit, rrugë, asfalt, ju mungon trotuar, ju mungon gjithë shka që është elementare.
kurse në pjesën tjetër, kur të kthesh, të pjesa urbana apo pjesa e banome me popullat Macedone, ata bëjnë çështje ekzibicionet ndryshme për të tërheq turist. Shkupin atë pjesën Macedone kanë kriju si metropole europiane dhe jemi dëshmitar se vinë turist nga gjithë bota dhe fotografohen nga përmendore dhe nga shumë ndërtime spektakulare që jemi ndërtu. Këto tash mund të thuhet se po pse pushtetet lokale nuk i kanë kryer ato puna. Partia Demokratike Shqiptare në programin dhe platformën e saj i ka disa pika të rëndësishme. Ne e quajmë prej vitit 2009 kemi dalë gjithmonë para popullatës, tash do të dalim përsëri me atë platformë të sëndërtuar dhe të futur plus edhe disa pika tjera. Derisa shqiptarët nuk arrijnë që vendimmarrja bëhet me konsenzus dhe ndarja e buxhetit bëhet e drejtë dhe proporcionale, ne ende do të vazhdojmë kështu në këtë rrugë që e trason Bashkimi Demokratik për Integrim gjatë kota kemi, mirë po ka shpresa të mëdha edhe të popullata po edhe të shtabi zgjedhor i Partisë Demokratike Shqiptare se shigjirë që po bëhen zgjedhjet dhe do të bëhet ai ndryshim i madh dhe prej asaj datës do të ndryshon rënjësisht gjendja e shqiptarëve gjithandaj ku janë. Për këto konstatime që i bët tani publike, a do të thotë kjo që në fokus të platformës së PDSH-s do të dominojnë çështjet ekonomike? Patjetër, ajo do t'i kushtohet rëndësi shumë e madhe në platformën tonë. Përveç çështjeve ekonomike, ne tash po e them edhe publikisht, do të propozojmë edhe amnesti fiskale dhe amnesti të përgjithshme. Nëse më jep një tash ose më vonë. Po, me siguri më vonë do të japim fjalën zotit Bekim. Ne kuptojmë ato amnesti fiskale. Zotit Bekim, a mund të na thoni se cilat do të jenë ato karakteristikat kryesore të platformës zgjedhore të Bashkimit Demokratik për Integrim? Ku më sot e përmi do të Bashkimi Demokratik për Integrim deri tani ka vizituar pothuajse të gjithë fokus grupet e ndryshme në Republikën e Maqedonisë dhe platformën zgjedhore dhe programin zgjedhor për zgjedhjet e parakoshme e ka të gatshëm dhe presim konform regullave dhe konform ligjes që të shpalosim edhe programin zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim në këto zgjedhje të parakoshme. Ndëgjova me vëmendje kolegun tim, zotin Sadiku, nuk tha asgjë, përveç një fjalie të cilën e përmendi se shqiptarët janë në gjendje të rëndë. Qka nënkupton gjendja e rëndë nuk e potencoj. Unë do përmend disa parametra të cilët janë shumë me rëndësi për t'i përmend. 5 vitet e fundit në Republikën e Maqedonisë, pasi që reper kryesor për një shtetë, se në qëfar rrugë lëvizet janë parametrat makroekonomik. Unë do përmend vetëm disa parametra makroekonomik. Të gjithë parametrat në Republikën e Maqedonisë në segmentin makroekonomik janë, më thonë, në ngritje, duke filluar prej GDP-s ose bruto prodhimit vendor. 5 vitet e kaluara, Maqedonia ka një GDP pozitive prej 2.5 deri në 3.2. E dyta, këmbimi tregtar në vend është në rritje 5 vitet e fundit. Në këmbim tregtar, hynë, edhe në këmbimi tregtar i brendshëm dhe jashtë. Papunësia si një ndër segmentet kryesore, 5 vitet e fundit prej 34% ka rënë në 27%. Valuta stabile. Ne jemi dëshmitar se 10 vitet e fundit denari është stabil. Përmenda vetëm 4 parametra. Të gjithë këta parametra mos të haroj të përmend që edhe pjesa investimeve të huaja është, më thonë, kur të gjitha shtëpit të cilët miren me analiza në suaza evropiane, lavdrojnë politikat e ekonomike të Republikës së Maqedonisë, se Maqedonia është vendi i parë në Ballkan dhe i treti në Evropë për thithjen e investimeve të huaja, do në thotë që ne lëvizim në një rrugë pozitiv, ekonomik. Qëfar do ndryshojmë nga këtë që i kemi bërë deri tani? Është e vërtet se
BDI ka bërë që rambje papunësis të bjen në përqindjen të cilin e përmenda dhe është mëse e vërtet se vitin 2002 përfacimi i shqiptarve në institucionet shtetërore ka qenë 1.7%. Tani vitin 2016 përfacimi i shqiptarve është mbi 19%. A e kemi mbaruar në Meket? Jo, nuk e kemi mbaruar. Jo, rastësisht në platformën tonë, në programin tonë zgjedhor, kemi se ne do vazhdojmë që përqindjen ta ngrisim në 25%, po ama me një theks të veçantë të punojmë në ngritjen ose në ecjen e karriereve të administratës, në ngritje vertikale të personave të cilët janë të punësuar. Me tjera fjalë, nëse një person është i punësuar në administrat si administrator i ri, nëse i plotëson kushtet, të ngritet 1, 2 ose 3 shka. Barazia ekonomike ka një theks të veçantë në programin zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim. Kur mendoj në barazi ekonomike, mendoj duke filluar nga bujqësia subvencionet të cilët ipen paralelisht në të gjithë shtetin ashtu si që duhet tipe. Subvencionet e kompanive të ndryshme, që janë kompani të huaja, panvar parasysh prej ka vinë të jenë të baravartë. Dhe në fund, ajo e cila duket tekst të veçant në segmentin ekonomik, është se kësa e rade në programin zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim, do ngrisim që të gjitha privilegjet ose benefitet që i kanë kompanit e huaja, ti kenë edhe kompanit vendore ose kompanit të cilet punojnë në Republikën e Maqedonisë, që në mënirë indirekte të hapim vendet të reja të punës dhe papunësia të zbret, do më thanë, në atë përqindje të cilin e kemi. Gjithashtu, në tekst të veçant e kemi arsimi. Kur jemi të arsimi, deshtëm të pranojmë, apo nuk deshtëm të pranojmë, numrat të cilet mund t'i gjemë në entin statistikor, është se arsimi, ne si shqiptarë nuk kemi qka, sidomos në arsimin superior, nuk kemi qka të kërkojmë. Politikat e BDI-s hapën një universitet të ri, Universitetin Nën Tereza. Tash kolegu im do thot, ku është godina? Po, vullat e universitetit të ri janë marë. Mos të harojmë se si kemi fitu vullat e universitetit të Tetovës, ku janë fitu me gjak. Qka është në platformën e Bashkimit Demokratik për Integrim, qka kemi në sferën arsimit? Atë që e bërëm me mjekët, rritjen e pagave të mjekve, pasi që mjekësia ose mjekët kanë një punë kogja të rëndë, ne do shtim që në programin zgjedhor të BDI-s të kërkojmë që pagat për arsimtarët të ngriten, pasi që jemi dëshmitarë se në arsimtarët me paga janë shumë ullët. Dhe duke unis nga fakti se qelis ose bërtham kryesore që të kemi politikanë, që të kemi një shoqëri të shëndosur, fillon prej arsimit të ulët, të mesmin dhe superior. Unë kam edhe shumë se indeksuar. Ne do të ndalim edhe më konkretisht. Profesor, befasin do shta mbasa vite pluralizmit të Maqedonisë, partit dy kryesore, parti politike shqiptare, mësë të e për në platformë flasin për qështje ekonomike. Êshtë edhe për ju e kjo befasi? Po prapë kemi dalim. Jo, shtu, të shë... Kretë është në regullë në pajtojnë me këto parametra që i tha Bekimi, parametrat makro ekonomikë. Jasë në statistikë. Po, edhe është shumë bugre të regullë atë. Mirë po mu më habit e di se shumë let i merë një gjanat, dhe me thonë shumë bugre i flitni edhe shumë let i merë një gjanat në basë 14 vite. Kjo është një, e dyta, ju folni për atë në aspektin global, dhe me thonë për Maqedoni, mirë po nuk flitni për pa barazit e ndarjes këtire parametrave, për shumë të amari shqairin edhe aerodromin aqe. Aqe bëjnë Disneyland e qëfar zbëjnë, do me thonë, kështu rotë për kështu milenium, kryqe milenium e gjona tjera.
edhe kemi një popullsi me në mjerim që jeton andaj. Edhe ashtu të themi lagje tjera komunat shqiptare. Nuk folet për punët e paguara mirë, pa barazi, do me thonë, në ndarjen e pasurisë shoqërore, punët e paguara mirë që 90% i bëjnë Maqedonët, edhe punët e paguara dobë që 90% të tyre punëve i bëjnë shqiptarë. Pra, ai koncepti i barazisë që është nismë e çdo politike makroekonomike, do me thonë, është inexistent në këtë diskurs, do me thonë. Kjo më interesor, unë nuk kështu në profesorët pak flasim, do me thonë. Edhe për nërsim, do me thonë. Ju nuk folët për atë pse në zonë si shqiptarë nuk kanë zemja apo studentët gjatimej, ose pse vetëm të shkolla shqipe paraqitet s'ka transport për në zonë si. Ne i shofim qaj më prindët për a televizorit. Nuk këto gjëra më interesojnë më tërë. Se bëhkim. Po. Tështë nëse flasim për politikat lokale, jemi në zgjede parlamentare, mi po do mundohem që të lidh politikat qëndrore me ato lokale. Pse në zënësit nuk kanë në zemje, ne edhim se ajo është politik të kryetarëve të komunave, pa marë parësish në cëllën komunë. Nuk është politik qëndrore, të mbaroj. Politik e jone e neve shqiptarë, edhe imja edhe iqe. Mirë, të ndajmë sendet, ta shemi për program zgjedor në zgjede parlamentare, po... Pikrish për atë edhe, unë insistim. Komuna e Qajirit bane një krasim mes dy komunave. Komuna e Qajirit dhe komuna e Aerodromit nuk mund të krason. Lagje e Gazibabës, Seravës, edhe Dijonit, egzistojnë, vëdhën, pas vitit 25. Vëdhën, vetëm të lagje që kanë egzistu, janë këto tre lagje. Lagjet që janë të ndërtuara, na nuk mund të prishim lagjet, edhe të bëjmë një aerodrom si që është një komun e rej e cila ka filluar shumë vonë të ndërtohet. Nuk është e vërtet që në komunat shqiptare nuk investohet. Nëse doni të flasim për projekte kapitale në për komunat, do flasim edhe për projekte kapitale. Thonë të hapim edhe atë temë. Ilpo, krahasimi mes komunave që i bot është krahasim totalisht që s'mund të krasash. Ja të marim Kërçovën, përshim. Edhe të marim Shtipi. Kërçova dhe Shtipi, Kërçova është dukshëm shumë maj mirë se Shtipi. Dukshëm. Në gjitha parametra. Mirë. Edhe investime ka. Edhe pse ta shemi në zgjede parlamentare të flasim për program zgjedor për pushtetin qendror. Mirë po, unë këm qenë personalisht në Shtipi. Edhe e di si duket Shtipi, po këm qenë edhe në Kërçovë, nëse bëjmë krasim. Kërçovë ka investime, ka rrugë të reja. Në Kërçovë, mendimin e pushtetit qendror, kemi zonë tapur ekonomike. Për herë të parë, ka 1000 vende të reja punës në zonën ekonomike të Kërçovës, ku është kompania amerikane Case Safety System. Për herë të parë, kompani që është lider në botë, e 7-a e 8-a në industrin automobilistike. Nuk e di këtë fakt, gëzohem se perceptimi im është se Kërçova i nga një fshati, ashtu të varfër. Ashtu është perceptimi im. A nëse jam gabim dhe kërkoj publikisht falje. Nuk pajtohen, profesor, unë të ashtu të regoj argumente dhe fakte, ka janë hapuna vendet të rejat punët. Nëse bot, krasim, migracioni nga Shtipi, është shumë i malë. Bi 40% e populatës nëse flasim për Shtipin, ka ardhë në Shkup, migron, se nuk është e knaqër me Shtip. Si e konceptoni këtë matë politikë makroekonomike që e thabë në fillim, do me thonë këtë që? Na, do me thonë, ju flitni për politikën mikroekonomike, mund flasim edhe për politikën mikroekonomike. Të tërgoj se kjo nuk është, unë nuk jam ekspert i asaj, a mi e mi për nga të shë... Qëndrimi edhe pyetja e Fatosit, ishtë flasim qka do hyje në platform. Në platform, unë fola për politikat makroekonomike. Mandej, nëse fillojmë të zbresim poshtë, politikat makroekonomike, dhe thonë, i përbëjnë edhe politikat mikroekonomike. Mund të flasim edhe për atë. Mund të flasim për shemëll në zonën ekonomike, të Kërçovës, ose të Tetovës, ose të Strugës, sa kompani shqiptare japin shërbime për atë zonë. Sa është indirekt benefiti i kompanive të vogla
në makropolitikën ekonomikë. Blerim, duke patur parasysh vërejtjet apo konstatimet që i ka bë partia opozitare shqiptare dhe këtë që ndëgjuam nga partia në pushtet për politikat ekonomike në të ardhmen, a është kjo një ndryshim nga fushatat e më pashme se vetë koha realitetin e të cilin jetojmë do të dominon, do të ngre kjo çështja ekonomike para? Te shqiptarët çështja ekonomike ka qenë gjithmonë çështje prioritare, edhe pse partit politike shqiptare gjithmonë kanë dentuar të mjerën me çështjet kombëtare, për të cilat unë personalisht konsideroj se edhe më tej ka hapësirë për të marrë partit politike shqiptare, por unë kam një çështje tjetër që duke i dëgjuar të dy përfaqësuesit e partive politike, nuk arri të kap dallimin mes njërës dhe tjetrës. Domethënë, konceptin politik sa i përket çështjes ekonomike konkretisht që folët ju, për shembull, nëse ndjekim fushatën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ti vetëm shef Albrightin dhe Trumpin dhe e di se ku dallon Albright dhe ku dallon Trump. Domethënë, i numëron 1 2 3 4 5 pikë. Kur dëgjon përfaqësues politik shqiptar, e kamuflojnë dhe e mshtelojnë atë shumë prezentimin e platformës politike sa që qytetarët e thjeshtë të cilët na ndjekin nëpërmjet ekranit do të shkaktojnë një uti. Mendoj se kësaj here Partitë Shqiptare duhet ta ketë një prioritet tjetër për shkak të aktiviteteve të Lidhjes Social-Demokratit të Maqedonisë, e cila me ngulm kësaj here shpreson të fitojë zgjedhjet në kontot në llogaritë të votuesit shqiptar. Bekimi sot i dha përgjigje kësaj çështje. Jo, ose do ta vetëm ta mbaroj në fjali, domethënë, partitë politike shqiptare mendoj se në këtë drejtim duhet të luajnë rolin e tyre, për shkak se ne e dimë se edhe LSDM deklarata e fundit për votuesit shqiptar ishte 5000 votues, ka dallim, nuk e di sa është. Sa mund të ndi replik vogël. A ki replik me... Por në zëtë jazë. A ki alimit parë, unë patë të replik, të është komi. Ok, hajde. Nuk ka problem, nësë... Jo, urnari. Filimisht unë deshta, ti kam vrejtit e mija, se që edhe blerimi, për thotë se... Edhe me ngull dëshire madhe e BDI-s në përmes analizve, në përmes gazetarve, kohën e fundit është tash si trend i ri, për me lansu këtë tezën njësojon, si BDI-ja, si PDSH-ja, si Venezuela. Unë dëgjova, nuk pa është dhe i dalë. Nuk të rëpëshe, edhe nuk i ke pa dalinin e PDSH-s me BDI-in që 15 vjetë, ku e donë me blerim të? Blerim, nuk fola për 5 minutë, fola për këto 5 minuta që prezentove platformë. Nuk të ndërhejna, asë në jelët lutën, lem të mbaroj, lipja zotëni o të fjallin edhe, e thua që i kini, lutëm. Filim e shdo të bëjni vërejtit e mija të bekimi. E tregoj shumë mirë se kanë program shumë fuqishëm të pregaditur nga ekspert dhe gjitha parametrat makroekonomik tregojnë se gjitha shkojnë ngritje. Jo nuk tregovon, fa që për ndërpres. Fin në faqën e entit për statistikit dhe do i kish atën publike. Jo, nuk e fashon. Dhe ose nëse da kemi këfto, është edhe parë më duke për këto së një dhe si marë pjesë, nëse jo atër e kanëzorën, së përdojnë avet në gjuhë. Ne s'ka dojmë po flasin edhe shqiptarët i kanë paket, vezëm të marin atë që ne e thajnë. Stili jote dhe imi është qashtu edhe në për televizion e tjerë. Nëse dikush e ndëgjon bekimin, kryetarin shtabit zgjedhor bashkimit demokratik për integrim, a i do të menon se po fletë për Zvicrën a për dhe një shtetë evropian. Profesor, edhe ti pajtosh duke të këtë konstatim. E tash, para se ta shpalosin këtë program, këtë platform, këta bashkimit demokratik për integrim, ka një çështje shumë transishme, që dalin para shqiptarve, t'japin logari. Prej ati programit që ne i kemi marë 153.000 vota, atër i kemi pas prentu që këtë pikë, që këtë punë, që këtë punë, që këtë punë. Ta është duhet dalin t'japin logari. E kemi bo këtë, ose si kemi bo asë njënën, asë këtë, asë këtë, asë këtë, asë këtë. Duhet t'japin logari. Me atë që
thojnë i kemi marrë ne votusit votat e shqiptarve, shqiptarët kanë prit që t'ju përmirsohet jeta, që jetojnë ma mirë, edhe ato të kenë ato kushte që i kanë vendbanimet e Maqedonëve. A është ashtu? Ne këtë e themi, edhe dallimi jonë është. Për çfarë programi ekonomik fletë Bekimi? Realiteti e dini si është të shqiptarët. Papunësia është maksimum. Asni kapacitet ekonomik nuk është orientuar në një vendbanim shqiptar që ta zbut papunësin. E dini Bekim se kohën e fundit shqiptarët ikin në Islandë me familje të tëra. Unë kam raste 4-5 fëmijë janë shpërngul me familje me ketë në Islandë ikin. Pejtë mirave që i ka sjellë bashkimi demokratik i kjo. A e dini se për çfarë programi arsimor flit në ju, kur nuk keni arrit që një abetare të unifikohme të siguroni për shqiptarët. A e dini për çfarë tekste ofenduese mësojnë zonë si shqiptarë falë ministrave të juvë që i keni në atë ministri që u heqin. A e dini se ju 2-3 emrat shkollave nuk keni arrit halat i ndroni. Shqiptarët, në Lisiqe, në Res, nuk kanë drejt me mësu Shqipë, e dini. Ata janë detyruar të thojnë, prej Lisiqe së vinë për shkollat e Çajirit mësoj. Njësoj edhe atët në Rezit. Shqiptarët, Manastir, edhe në Veles, edhe që ato paralele që i kam pas janë bëllë. A i dini këto gjona? Nëse nuk i dini, është dashtë, pa tjetër të dini se ju, vetëm pak të mërë. Jo, oke, ishë në se i mëndi. Ju lutëm, para se dilni me kësi programe megalomane, fillimisht, është e ullës, dilni njere dhe thoni, o shqiptarë, na falnive se qaq mundum, nuk mundem i ma shumë bojnë. Dhe ishni, ka parti politike, që do të marrën votën e shqiptarëve, edhe do të i përfaqësojnë ashtu si e meritojnë shqiptarë. Bekim, nuk është kjo për të qesh, kjo situatë është për të kajtë, për besë, nuk flasë si përfaqësojnë si PDSH-s. Edhe të flasim si shqiptarë, nuk ka ma keqë se unë, këtu profesor Sante jam si kryetar shtabit, unë jam edhe kryetar komunës që i tha. Unë kur kërkoj pëlqim nga ministri shqiptar për të hapë një paralele plus se më janë paraqitë 118 fillorist, ministri shqiptar mu ma këthen përgjigjen negative, nuk i plotësoni kushtet për të hapë një paralele se unë do të apunsoj një arsimtar të PDSH-s atje. Plus. A dini se nxënësit Maqedonë ka 2-3 nxënës, meni nxënës ato e mbajnë paralele. Nuk i bashkojnë për të mbajt një vend punë në Maqedonë. Edhe me lejnë e ministri shqiptarë. Këto nuk janë çështje që në unë du të ofendoj, asë du të sulmoj. Janë fakte që ne i mledhim për zdo ditë nga zdo qytetarë, nga zdo vendbanim shqiptarë. Edhe nëse pak edhe e kam tonin ashtu, nuk e kam qëllimin, asë t'ju ofendoj, asë t'ju... Vetëm këto janë fakte. Ju njerë, para si dilni me program, duhet dilni, thoni. Që këto i kemi bo prej ati programi që i kemi marë votat. A nëse edhe ne këta dhe të përfundoj. U konstatu mo a i legitimitet se është i vjedhëm. Ka proces gjithësor në prokurorin speciale dhe 30 sa aktivist jenë marë në pytje për falsifikim të votimeve në Çajirë, në Gzajas, Kërçovë, dhe nuk dohet ma shumë ta përdojnë në këtë legitimitetin e shqiptarëve. Se dhe, po, unë dhe. Unë, dhe duhet ta uli pak stilin e të folir. Deri ma herët, folja pak për projekte ma të mla. Pasi që ne jemi përfaqësues dy subjekteve, serioze, në Republikën e Maqedonisë, dhe duhet qytetarëve ti të regojnë ku e shohim vendin, cilat janë politika ekonomike dhe politika qështërore tje. Sa kompani kemi qunë vendet shqiptare, nëse doni, unë nga nëmbroj. I tregova dhe profesori. Kemi tre zona ekonomike në vendet shqiptare. Nga 14 zona ekonomike të cilet funksionojnë. Kërçovë,
Tetov edhe Struk. Kemi vendim për hapjen e zonës 4, i cili ka kaluar në qeveri, janë të siguruara mjetet në buxhetin e vitit 2017, zona ekonomike Likov-Kumanov. Nëse doni t'ua tregoj kompanit, do t'ua tregoj edhe emnat, ajo zona në Tetov mund të kaloni edhe ta shihni kompaninë larë, ku janë punësuar nimi veta, nimi persona. Pritet që deri vitin 2017 të rritet numri në 3000, flasin për sende konkrete. Në Kërçove përmenda, mos përsërit në përzditë, përmendet sferën e arsimit. Përmendni, keni qunë një kërkes në Ministri të arsimit, ose 2 ose 3 kërkesa, për arsim dhe nuk është dhënë pëlqim. Zotria Zemë. Si shemëllë përmendat, jo është turp dy organet më të larta partijake të debatojnë për sende tima. Në Maqedoni, profesori i nderuar, let më përmison nëse jam gabim, nuk ka shkollë të mesme ku nuk ka paralele shqiptare. Ka fillu me prosperitetin, është shumë fishu, janë shumë fishu paralelet në përshkollat e mesme. Unë e kum kri shkollën e mesme të mjekësis në Panche Karagjozov, kur është regjistru paralele e parë shqiptare, falë politikave të PPD-s, tash në Panche Karagjozov ka 10 paralele shqiptare, marë vetëm një shkollë. Edhe ju thoni që nuk u ka leju, ministri plus në ta të mbarash. Konkretisht i thash, për në resë dhe për një siqe. Ne kemi bolë luft, ka fillu lufta shumë maherët për Universitetin e Tetovës, legalizimi i UT-s është bo në mandatin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Mos të harojmë që ka dëshmor dhanun maherët për atë universitet. Tash, falë politikave të BDI-s, ne kryojmë një vatër të re, mos të harojmë se kemi fitu Universitetin e Prishtines, edhe falë që atë universiteti kemi sot profesor këtu, nuk e di ku ka diplomu profesori i nderuar, po bazën e kemi marë prej asoj Prishtinë. Na po kryojmë fole të re, ju më folni, për sende tima. Mandej, mesajji ishtë se ju jeni të obstruuar nga pushtetit qëndror. Zotri kolegi nderuar i imi, përmisomni nësë është gabim. Falë programës për zhvillim rullar, vitin 2015-2016, lidhja e fshatrave studeni qanë Svetov, 253.000 euro janë siguruar. Projekti dytë, 2015-2016, rruga brenda fshatin Batinc, janë të siguruar 102.000 euro. Vëmërojë për menë 10 milion, 70 milion, 80 milion. A ka mundë si të ambarojë, profesor? A, po dhe, më dhe. Kryetari i komunës, në cilësine kryetarit komunës, liferoj informacione se bojmë obstrukcione, nuk i pëtë në pëlqim. Një po nuk përmenë cendet që ka i ka marë. Tash, për hirë të opinionit, këtë program në Ministrinë e Bujqësis, është i miratuar nga qeveria ku BDI-ja merë pjesë edhe falë kuadrave të Bashkimit Demokratik për Integrim në Ministrinë e Bujqësis, ose sekretarit lutë në të mbare. E di ku do të folish, po unë do të lecoj edhe do të tregoj. Për të fitu këtë projekt, është e vërtet se projektin e ke bo ti si kryetar komune. Sa ka kushtu e projekt, unë nuk e di, ti do të tregojsh. Gjithashtu, është edhe një vërtet tjetër që 20%, ose ma sa këthan, 18% DDV-s, është bare komunës. Kur të këshirish suksesin e përgjishëm, 75% ka hise BDI-ja, nuk ka bo obstrukcione se BDI-ja, në momentin kër ke ardhë kryetar komune, i këshirë interesat e komunës të Dëniçanit. Jo, a është kryetari i PDSH-s, a i BDI-s. Në këtë drejtim, falë politikave të BDI-s, BDI-ja ka që edhe 1 milion e 100.000 euro në komunën e Strugës, ku nuk drejtohet nga kuadri Bashkimit Demokratik për Integrim. Ju flisni për sende minore, për sendet vogla, nuk ju ka dhonë asni përqim. Për projektet e komunës studeni qani, se dim se si e në fitu ato dhe si e në marë. Jo, tërgoni, unë e tash. Fatkesisht, asni minister shqiptar, ku figurat, në nëshkrimi ti, unë e deri sot s'ko marë asni bankë. Ku i keni marë këtë mjetët? Po, në agencionin për zhvillim. Agencionin për zhvillim rural, Bashkimit Demokratik për Integrim,
ka siguruar për vitin 2015-2016 7.2 milion euro, zotëri Azem. Jo, nuk iki, unë flas me argumente dhe me fakte. Qëndrimet paushale e shtin vëti populatën. Unë i thash këto se këto janë fakte. Çdo vendbanim shqiptar, se ti i thash që të ina të bo takime, mirë po unë si kumë pa ala në teren kërkun si një paracit, përveç se në zyret partis, një mledhet shtabit, pare kemi maqë dhe kemi... Ma shkimi demokratik për integrim, ka 15.000 aktivist, ju bilë me po dhe të shini me datën 3 lej, 8 djelën, edhe dhe shohim se sa është e forë BDI. Dojmë përni kështu, si dalim ne, me kryetarin e partis, gjumë e poplit, dhe të flasim slirë. Gjithkun, pikim, duhet të pranojsh se kjo është realitet, dhe analisti, gazetari, duhet të pranojnë. Shumë ketë që në shqiptarët. A di që farë dalimi është i shqiptarëve me këto, mosu më shtimu përsërit. Ju e kini sjellë atë dalim. Politika juaj në nështruesën, kushtetë e ka sjellë të dalim. Po përmendëm disa herë. Ne dalojmë, blerim, me këta, si në ata me ditën. Në gjdo aspekt. Në gjdo aspekt. Nuk blenë në ata me ditën, shumë ketë që në shqiptarët. A ka mosu, no. Ma zote të dalojni, po edhe dalimi varë se nga cili prizëm i shikon, dalimi mund tjetë për të mirë dhe për të keqë. Unë nuk po flasë, nuk po do të jati, po jo, nëse vlerësoni. Jo, nuk po të ndëgjojnë, unë flasë për edhe japë mendimin tim për ata që jam ftu në emision. Nëse ju vlerësoni se keni platformë matë mirë, atër letë ju votojnë shqiptarët, prezentojnë atë platformë. Dhe qëllimi im ishte se ju si subjekte politike sa mere një njëna me tjetërën, se ju tash që gjësore 45 minuta emisioni, mere një unë ose ti. Prezentoni para qytetarve, gjeni mënyrën për ta prezentu platformën. Unë kam pa platformat partive politike shqiptare nga 500 faqe. Tja, je këto, mund të mbaraj, vetëm të mbaraj. Dhe më thonë, jo, me fakte me argumente, ti thosë... Këto fakte dhe argumente, prezentoj para qytetarëve dhe fitoj votën. Kjo është edhe tek e fundit qëllimi i procesit zgjedhori, fushatës zgjedhore, për të prezentu platformët dhe për të fitu sa më shumë votën. Sovrani është votusi dhe ajme një mbërdejë. Sigurisht, se që kështë pikrish këtu, unë dhe të bëshë një piqë kështu, kolegjale, kështu, qëfar do të bëjnë? Këto dy partit, ja këto dy përfaqësusit e shtabe e këtu, po që se populli bën koalicion, jo opozita bën koalicion, po populli bën koalicion kundër këtire në dy partive politike. Populli shqiptar bëjë koalicion kundër këtire dy partive politike që mos t'i votohet. Përso besoj që nuk ndryshon gjendja, se po t'i keme përfaqësusit e partive tjera, pra përsisht... Unë si pitje, se përshumë të gjëzore, dhe tjetë populli. Ka shpresë që nuk do të kështë përbërë një votë. A komë si një replikë të vogërë. Zrego pasaj do të... Jo, opozita bëjë koalicion. Në popli, thotë, në si popull bëjmë koalicion, që mos uaj apë i votën asnë. Petëm një replikë të shkurt ka zotri Bekimi me Hysenin dhe kalujmë në popën tjetër. Ne do e respektojmë votën e popullit. Momentin kur popullit të vendosë të jetë votën dikuj tjetër, ne do e respektojmë votën e popullit. Këtu jemi për të prezentu atë që e ofrojmë. Blerim, kushtimisht thonë, unë nuk pajtohem, dhe tash përmenda mëse 20-30 segmentet të cilet planifikojnë të ndryshojnë në të armën që nuk ka dyshim se a do fiton Bashkimi Demokratik për Integrim a jo. Të gjitha anketat të bëra nga opozita, qofshin të gjithë partit shqiptare, të gjitha anketat e bëra edhe nga faktori Macedon, të gjitha anketat e bëra nga institucione që janë autonome, të regojnë që BDI është fitues absolut. Mirë po, kjo nuk në bënd ne që ne të kemi një komoditet. Ne do vazhdojmë me politikat të cilet jemi mundua të realizojmë prej vitit 2002, dherë vitin 2006 dhe prej vitin 2008 dherë vitin 2016. Qëllimi, shumë shkurt, qëllimi ishte sa mere një njëna me tjetërën,
më mirë merreni me platformat e juaja, prezentoni para qytetarëve dhe sovrani let gjykojë ai vetë cila platforma është më e mes njëra me tjetrës i tregojnë dallimet mes platformave zgjedhore tona. Ja, ajo është ide. Zoti Azami u paku u inatos pse thashë nuk mund të dallohet, nuk mund të dallohet njëra nga tjetra. Unë sjella edhe shembull se si dallohet për shembull një fushatë profesor se çdo platformë partisë politike, sidomos në fushat para zgjedhore, ofron dhe thith votuesin. Triazam, përmendet në fillim të elaborimit të platformës, përmendet buxhetin proporcional. Dorën në zemën nga dy subjektet që jeni të pranishëm sonte, nuk kam dëgjuar që keni kërkuar parlament dy dhomash, edhe shumë disa kërkesa tjera që kanë të bëjnë me sferën profesor, sidomos politike. Sa janë ato reale, kur kuptohet se për ndryshimin e kësaj minimum duhet 81 vot në parlament? Sa në platformë që vëndoni ato kërkesa, ato që ofroni, sa në ato të realizushme? Se shumë është lehtë edhe blerimi që tha se vetëm përmendët, po sa është kapaciteti, sa është forca reale subjektit politik shqiptar që atë që ka e ofron edhe ta realizon? Se shemu të bëhet një buxhet proporcional, duhet në ndryshime edhe në kushtetut, atë kuptohet që duhet 81 votë, nuk mund të bëhet me... Buxheti... Po, urna. Si shkurë dhe të përgjigjëm këpitje, vetëm një votë, të dhe shreja ta merë ma shumë se bashkimi demokratik për integrim, bëhet edhe atë çuditësh, edhe ti, edhe këtë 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 Fatos, nëse ne shkojmë si mbas asaj logike se në parlament Maqedon gjithmonë do të na mbivotojnë, atëherë ne asnjë sen nuk mund të zgjidhim si shqiptar. Për atë arsye është trieza bisedime, për atë arsye janë edhe marrëveshjet e reja, deri tash ka janë nxjerrë marrëveshjen e Ohrit ai ka kaluar edhe shumë gjona prej asaj marrëveshjes nuk janë bë, dhe as që kanë ndërmend bën. Ato në kohë nëse edhe duke e pa këtë prisë, marrëveshjen e Ohrit për dëshëja e ka kriju. Ashtu është e fakt, është edhe për PD-ja atërshme. Dhe ma shumë drejtë, si sa autor i asaj marrëveshje, nuk ka drejtë asë kushtë fletë. Se dimë se si u ka bojë. Mirë për edhe ajo i ka pas mangësit e veta, se nuk i ka pas atë qështjen ekonomike të caktume si pike dhe qanë. Për dhe shëja, do t'i detiron, pa marë parasysh cilën palë, a LSDM në Zaevit, a këtë Gruevskit, a një tjetër pa Gruevskit. A do t'i një dhe me LSDM në qeveri? Me cili do t'i pranon kushtet dhe platformën, fëtës. 2009 ne kemi si platformë programore këtë që i themi këtu. Për 2009, marrëveshje publike, e kemi diskutuar dhe kemi përgatitur me ekspertë më të njoftëm shqiptar dhe gjithkund e kemi promovuar. Atë që ka mund të kupton popullata shqiptare dhe tash kur i shofim se manipulimi zgjedhjes është bërë deri në atë nivel, tash nuk e ozon për të madhe, se shqiptarët ndoshta e kanë votu, po ka qenë keq përdorimi i skajshëm që i kanë falsifikuar zgjedhjet dhe tash po dalin në sipërfaqe ato. Fatos, bëhet që se ki idejnë. Pse atëherë Maqedont, tash, në mes veti, Ministri Maqedont, Zaven si Vëmëros, ka nënshkrimin e lidhën, apo me konsenzus, nuk mund të asë njani tjetë, pa tjetërin me prodo një vendim. Atër mundet edhe Kryeministri, me Zaven si Kryeministri në Shqiptar, që do tjetë kryetari për dëshës, edhe ato do të vendosin se si do të ndahat buxheti. Këto që i përmendi projekte në filan komunën, po janë sa një pik uj prej ati buxhetit. Ama janë, apo? Janë, apo? Janë, ama jo prej bashkimi demokratik për i të rrë, po... Prej sa shumë e alkovit? Ja, ja. E po prej kujt? Ma, mose do... E po se di, tregop prej kujt është? Nëse ju dëni dilni se tash jeni të pastër, vetëm vëmëroja i ka gjitha faja dhe keni shumë gabim, odi. A ka mu si replik? Vetëm të amaraj. Ok, të amaraj. Do të bëhet edhe mbrenda natës gjitha këto që i kërkojmë. Revolucion do të bëhet Maqedoni, nuk ka të ketë qeveri pa u plotësu kërkesat e PDSH-së edhe shqiptarëve, se ne jemi ato që i kërkojmë.
nevoja dhe kërkesat e shqiptarëve. A këto cifrat maramense, zhvillim ekonomik, lulëzim, po sa kanë nevoja të artikin shqiptarët prej gjitha vendbanive me shku në Islandë, gjithë ka në përbot. Gjithë kum, pejtë mira vikin, mos si lutëm. O, ikja, ose mërgimi, është shumë, statistika, numrat janë shumë interesant. Maqedonia e ka përqindjen më të vogël në Ballkan për ikje ose të shkon në mërgim. Edhe Bullgaria që është pjesë e Unionit Evropian e ka përqindjen më të lartë. Mund të hini edhe ta kontrolloni. Puna e dytë, marrveshja e Ohrit, PPD-ja dhe PDSH-ja. Cila PDSH? Ajo që 2001-shën dul me flamurët bardhë kundra UÇK-s, edhe që ajo UÇK i ulje gjitha subjektet politike, për të sjellë marrveshjen e Ohrit edhe ti tash thirrësh. Po, po, normal. Buxhet konsenzual. Ju kena pave juve, me thonë një parti e re, koj di une, ju e keni qenë 2006-2008, edhe va kena pa buxhetin e juve konsenzual. Hinë Ministrit Finansave, ta mbaroj klubna. Hinë Ministrit Finansave, mund të përmendësh çfarë do vendin në Maqedoni, një projekt kapital. Hinë në Ministri, një projekt kapital, gasifikimi në Maqedoni perëndimore, është projekt 35 milion euro që ka fillu është të punu. Shko, hipi, në të tokë, a më pyte? Dhe më zonë, ka fillu faza e parë pastrimit të trasës të gasifikimit 35 milion euro. A është projekt kapital, a është projekt që do e përmison jetën, do i ullë çmimet, do ngrit segmentin mikroekonomik, kompanit vogla ku do i zvoglon hargjimë. Që? Një projekt, do në halat të regoj. Po, kur jemi te argumentet dhe faktet, ne ju kemi pa politikat e juve, i kemi pa, nuk kemi që s'ju kemi pa. E, unë nuk jam i sigur që ju nëse fiton LSDM-ja, do hini në koalicion me LSDM-ën. Se, ju, thash, nuk jam i sigur të. Ju jemi, unë jam, jo, jo, BDI-ja është, politikat e BDI-s janë, BDI do shkon në koalicion me atë subjekt politik të cilën ka një vot ma tepër se kundështari ti politik. Po, po, kur jemi të platforma, harohat për men, kësaj e rale, përveç fitusit me fitus, do e shtim edhe plus kushtin e dytë që të na përputhen programet zgjedhore. Nuk do në thot që me gjdo kush dohim qeveri nëse fitusi nuk e plëtson programet zgjedhore të bashkimit demokratik për integrim. Nuk është 15, po është ma pak. Për misot. 12. Se 2 vjetë keni qenë ju. Po, unë e ma shve që dalim edhe në blokun tjetër, se edhe ashtu pak edhe kua nuk në premtar. Për e përmendu që kënë, ju e dini si ka qenë parola, do t'ju të shlirojmë nga Slavo Macedonët. Unë nuk jam zëvës e UÇK-s, nuk i marë meritat e UÇK-s, mirë po mund t'i vëndojmë vakë. Jo, lideri jotë për këtë parol ka arë, do t'vim, do t'ju qlirojmë nga Slavo Macedonët, dhe në bas 15 vjetëve ati qlirimit, sot shqiptarët jonë matë përbuzën se kur. Kjo është shqiptarët jonë të ecë në për baltë, familit e të qatynë ushtarëve, Tu që kësë, se ure dhe gjallin e mirë gjese këm pas ushtaru që kësë, sot punon në Itali drohë për e të tje, në përmallë. Prej ditës parë, ju lukëm, qëfar slirimi dhe i këni për ushtarëve, qëfar... Ju lukëm, shumë shkullë, se mos të kërë shumë rapa të ashtë në 2000, për të jemi duke vërë të gjedhe... 95%... Ne, edhe në basë rastit kumanovës, keni drejtë se i keni shliru shqiptarë, dhe mos ju lukëm... Lutë na, mos përdor raste të cilët... politike... Për profitu kajina politikë. Mastë? Ne të bëdhijisë nuk përmendim rastet brëdecit, rastet ati, rastet këti. Nuk është mirë që të fitojsh poen politikë nëse më lejo. Mazë vëse sosh pune poenave në flasim si shqiptarë, shlirimin e UÇK-s. Sigur rasti Kumanovës, shqiptarë duhet të ndjenë atë shlirim që i keni s'il ju. Ne nëse i kemi kërku flamurat e barë, mos t'i shkanë për dëshërja. Para vitit 2002,
para viti a jutë me flamurën bërë. Ose shumë mire, dhe një dere, jo s'kish bëzov ma fasasin në Shqipovic, jo ma shumë. Para se dhe po flasim për... Unë e këm prosër një dere, jemi ka pru me veturën e vetë. Në e vatë ma vetë, tregoj ma vetë. Shumë mire, dhe një e vetë. Profesor, duke pasur para rastysh se kjo është një fryt edhe i pluralizmit edhe i demokracisë që të ketë edhe mendimet kundërtat kundërshtohen. Po, vis-a-vis kësaj deshta të lidhem të një pyetje tjetër, të një çështje tjetër. Pse po shkon vështirë puna e koalicioneve parazgjedhore mes subjekteve politike shqiptare në Maqedoni? U dhan disa tentativa, u bën disa angazhime, kemi tani për tani vetëm një koalicion parazgjedhor të zyrtarizuar dhe asgjë më tepër. Ndikojnë faktorë të ndryshëm, edhe faktorë të jashtëm, edhe faktorë të mbrendshëm, edhe në shtetet ku ja ka dominim, ashtu të themi, një nacional, zakonisht, për shembull, populli shumic krijon një birokraci, jo elitë, jo elitë, për shembull, të një, ashtu të themi, kushtimisht pakice, po krijon një birokraci. Edhe e birokracia, natyrisht, se prej ati grashdit, ashtu të themi, shtetëror, merë beneficione, privilegje të ndryshme, edhe atë e përdorë si mjetë, ashtu si vegël për të sunduar një minoritet, ashtu të themi një, ja si që kemi bashkësinë shqiptare këtu në Maqedoni. Ajo nuk është vetëm këtu të ne, edhe nuk është tash pëse është BDI-a. Ajo ka qenë edhe prej vitit 1991, ka qenë në prej 25-ën, ka qenë në kohën e Karagjorgjevićëve, do me thonë, edhe ajo është njohur nga teoria dhe praktika shoqërore. Dhe natyrisht se shërbimet e ndryshme të huaja edhe të mbrenshme kanë mjete, kanë vegla, kanë ashtu të themi resurse të ndryshme edhe njerëzore edhe kadrovike edhe financiare që të shtinë të ajo popullat përqarje edhe me thakë. Këto janë ato faktorët ekstern që ndikojnë. Edhe natyrisht, këto ndodhin në çdo vend. Ju e shihni tash, për shembull, siç është me, ashtu do të themi, bashkinë greke në Shqipëri. Ishte në qeveri dikur, mirë, po kur erdhi Edi Rama, do të thonë, gjeti forma, ti përçaj, andaj këndej edhe ti nxjerr anësh. Pra, ajo nuk është me rëndësi. Me rëndësi është që, ja, tash kemi këtu di përfaqësues të shtabeve zgjedhore, që zgjedhjet janë të ndershme, qasja ndaj popullatës të jetë ndershme, do me thonë, edhe këto di parti politike të paraqiten jo si parti që një farforme mbrojnë stabilitetin e një shteti, por to duhet të mbrojnë dignitetin edhe të drejtat edhe lirit, ashtu do themi të popullatës prej cilëve në marim votat, popullatës shqiptare. Edhe kjo gjë duhet thuhet edhe në parlament, edhe në qeveri, kjo duhet jetë modus vivendi. Jo vetëm qëtë pjesë e tubimeve partijake, kur dalin para zjezve, atje edhe të përdorin emrin shqiptar, andej këndej, kurse në parlament dhe në qeveri, do me thonë, ajo punë të përdoret sa për si e faqe. Zotë Jazem, ju edhe pse ishit partija vetë në opozitare, parlamentare, shqiptare, ju që në fillim i vut një barierë bashkëpunimit apo themit koalicioneve të parazgjedhore. Në bazë të cilit vlerësim e morët këtë vendim? Nuk është e vërtet. Ne jemi të hapu nda gjithë partive që dumë bashkëpunojnë. E po, këtu ka një paradoks. Nuk është hera e parë që paraqiten zgjedhje parti politike. Kemi pasë edhe zgjedhje të kaluara më herët. Dhe dini gjithë ata liderët që kanë dalë ta luajnë rolin e opozitës, në fund kanë përfunduar tubimet BDI-s në për Saraj, në për gjithë fund i Merë Selmani dhe plot liderët tjerë. Edhe më të po, mos për mendi emra për persona që nuk jënë prezent në panel. Këto janë fakte që ata janë kriju se PDSH-ja nuk mund të fiton BDI, në fund ata në kanë dalë karshi dhe prapë kanë vazhdu. PDSH-ja 15 vjetë bënë luft politike, me bashkimin demokratik për integrim dhe mundohet me faktë dhe argumente. Gjitha të parti politike që e kanë halisa ma, me ashtu e thojmë edhe që ta kuptojnë pak ma mirë, nëse e kanë halis, edhe këta të besës edhe gjitha ta e kanë dherën që elë bëjrën
Nuk ka problem nëse nuk mund mirimi vesh. A keni pas të tash në një kontakt me... Keni pas edhe kontakt të niveleve të nënkryetarve me disa prej aty në partive. Mirë po, kërkesat aty në janë jo reale. Dhe me vetë faktin që bënë kërkesa jo reale, ato duon që mos këtë marveshje. Dhe kjo në alin të jo se do shtë ajo në të kryume për ta përqa votër dhe nuk ka problem, demokraci kanë drejt gjithë ata që të konkurojnë. Nëse nuk merim i vesh para zgjedhjeve, ka mundësi në bas zgjedhjeve të bëjmë koalicion pas zgjedhor dhe du t'i bashkojmë forse dhe nuk ka asni farë problemi. Blerim, si shumë letë bëjmë koalicionet në qeveria, po pas zgjedhore, si sa këto para zgjedhore? Po pas zgjedhore ka interesin, është më i madhë, para zgjedhore është pak më i vogël. Për shkak se pushteti dhe qëllimi për të marrë me çdo pjesë, me çdo kusht, pjesë e pushtetit i bashkon. Këtë thave zoti Azami që pas zgjedhjeve ndoshta do të bëjmë koalicion. Edhe pse personalisht do të pa zhvillime në Maqedoni dhe në prag të zgjedhjeve, dhe shtimi i partive politike shqiptare do ta adopsoj faktorin shqiptar. Por edhe është edhe një çështje tjetër, këtë që tha zoti Azami, këtë ta kisha pyet për shembull, a do të kish bërë koalicionim me LRPDSH-n? Nëse dëshirojmë që të krijojmë një me që ashtë të këqia pas ka bërë bashkimit demokratik për integrim, për ta fitu BD-in, atëherë më e udhës dhe të kishtë qenë si kur gjitha subjektet politike në opozit të ishin bërë bashkë, edhe vota shqiptare dhe të kishtë qenë më unike, dhe sigurisht të ishë materializu me pjesmarinë në kushtë. Ka pas ashtë edhe për para, blerim të jetin shumë i, Rufi Osmani me kërkesa megalomane, se do të delë, do të fiton 7 deputet, dhe i fitoj 1 deputet. Dhe në fond të dini ku shkoja i deputet? Grupin parlamentar bashkimit demokratik për integrim me kompenzim, ashtu kemi informata për një vend drejtorit, burit asaj deputetës. Nuk janë këto ide që do ta ndronë gjendjen e shqiptare. Ka qëllime e opozita në në sështë që i ka pa qëllimin e kishë se opozita s'po gjenë forë që tjetë bashkë. Pas pa dojë se sështë janë bashkimi demokratik për integrim është subjekt politik serios me platformë zgjedhore dhe program zgjedhore. Të gjitha subjektet politike të cilët dëshirojnë ti bashkan gjitën programit zgjedhor të BDI-s, ne i kemi dyert e hapura. Mirë po, jemi kategorisht kundër subjekteve politike që nuk kanë ofertë politike për qytetarët. Jeni dëshmitar, po dhe këtu e ndëgjuam sot, i vetëmi qëllim i të gjithë subjekteve politike është që të rënohet bashkimi demokratik për integrim. Nuk ofrojnë qytetarve ofert, po të rënohet bashkimi demokratik për integrim. Publikisht, kryetari Ahmeti e ka thamë, edhe une publikisht e themë. Apelojmë të gjithë subjektet politike shqiptare, le të bëhen një, le të sfidojmë bashkimin demokratik për integrim, në zgjedhjet me datën 11 vjetor. Një fenomen që nëse më lejoni se më dhatë fjallën, që është brengosës për të gjithë subjektet politike, besoj që do endanë mendimin Azemi me mu, është paraqitje e një dukurie ku shqiptar dalin ose parti politike Maqedone synojnë votat e shqiptarë. Prej vitit 1991, deri më vitin 2016, ne e dim se sa subjektet politike Maqedone u adojnë të mirën shqiptarë. Edhe dalin tash, jemi dëshmitarë, është e drejt demokratike e Sicilit të participon ose të mërë pjesë në një subjekt politikë. Mirë po, shqiptarët e dinë se çfarë dëme në të kaluarën kemi pas edhe prej njënit subjekt politikë Maqedonë, edhe për i subjektit politik tjetër në Maqedon. Ku është qëllimi? Do ndërlidhe ma që e tha fillimisht profesori. Strukturat të ndryshme të huaja dhe të mbrenshme mundohen në mënyra të ndryshme të bëjnë përçarjen e votës shqiptare. Fillimisht
keni vërejtë se para çdo zgjedhjeve dalin parti si këpurdha. 1, 2, 3, 5, 7, 10, bas zgjedhjeve mbyllen. Ku është ideja dhe ku është qëllimi? Kur prej fillimit e din se nuk do të merë mandat. Qëllimi është për çohat vota shqiptare. E kësaj radhe, kemi edhe një novitet të ri, që duhet t'i hapim si shqiptar, që përveç këtyre partive politike shqiptare, mundohen që shqiptar të infiltrojnë në subjektet politike Macedone, vetëm me një qëllim që të shpërndahat vota shqiptare. Mirë po, unë mendoj se shqiptar e din qëllimin final, edhe do jenë të zgjuar që mos bin pre e këtyre politikave të cilët janë sot. E keni fjallën që sot ishte e deklaracin e listat për kandidat, lese dhe me do të këtë edhe shqiptar? Po. E është sindromi i Malezis, dhe me thonë që këndohet Malezi, ku gradualisht elektorati shqiptar... Këtë uja dhe. Mirë ba jo është pasoj, ka shkaqe dhe vëzë, ka shkak pasoj. Idenë shqiptare, fatmirësisht, shqiptarë të Maqedonisë janë me fatë që e kanë Partinë Demokratike Shqiptare dhe nuk ka leju të rinat nivel të vinë shqiptarë sa që të shkojnë të kërkojnë shpëtim të Zaevit të Lesodomaj, ajo dhije qëfar kategorie shqiptarëve kanë shku dhe nuk du të miru ma ta, po të miru me një gjo. Nuk është të vërtet se përdojnë gjithë partit ose gjithë shqiptarë të rënojnë Bashkimin Demokratik për Integrim. Nëse Bekim, ju keni pas ashtu program, platform që 2-13 vitë sa e një pushtet, është dash s'paku të ndryshoni gjendin e shqiptarëve për të mirë. Në kemi ndryshu. Shqiptarët këtë nuk e ndinë. Nuk e... Vetëm pak. Nuk e ndinë dhe jonë ose të pat dishëm që ti shofin këto gjona ose së di se si... Vetëm pak. Vetëm pak. Nuk do të ketë ma mundësi shqiptarve që kjo ju ka me të si shpresë e fundit. Faktorin ndërkomtar, fillim e përmendom se tash nuk do të deklarohet se ajon kriju kushtet, po është konstatu në atë trezën e bisedimeve se ajon kushtet shkohet në zjedhe, nuk ka problem. Mi po faktorin ndërkomtar e ka thonë një klauzul tjetër, se do të deklarohet ditën e zjedheve, ose mbas zjedheve. Dhe ajo është shumë fatale për Maqedoninë. Mos me ndoni se me aqë letësit madhe, edhe vëmëroja, edhe bëdhija, do të mund t'i bëjnë... Mirë, ajo do të dhemë me sigur për gjithë të subjektet... O shumë rëndësi, shumë rëndësi, ajo parti, shtet, dhe nëse me ndoni se me friksimin administratës, me vjedhjen, me falsifikimin e proces verbale, nuk do të... Kalon kësoj radhe. Mëndaj jemi të thonë se shqiptarë e presin ndryshimin. Me votat shqiptarëve, jo me vjedhje. BDI ka thonë, themi, edhe do të themi, që jemi për zgjedhje fair dhe demokratike. Një. Për paregullësi zgjedhore, edhe për faktorin ndërkombëtare, kemi një shembull sa vend votime janë prish vitin 2008. Kur zgjedhjet... E lësa së janë prish, kur... Jo, jo, të gjomi. Kur zgjedhjet janë organizu nga Partia Demokratike Shqiptare, të mbaro e këllut. Mos haron që vitin 2008 një u vra, një u plagos. Nga zgjedhjet kur Partia Demokratike Shqiptare ta shkemi këtë tjetër sen. Bikim, shpeshere përdor. Po jo, më punë flasë me argumente edhe fakte, po ta shqatë bëjt. A është e vërtet që janë prish 37 vend votime? Jo, para zgjedhjeve, kur ne lëshumë atë qeverit Gruevskit, edhe dullum haptas, ju bonet marveshje me Gruevskit. Mërë, na indëgjojmë ta shpërgjime që... Atas vetëm një kemë. Po, se të rrashim po veç jemi në fund të emisioni, duke patur parasysh, gjitha këto kundërshtime, unë thashë, pluralizme dhe rilejëm të po. A qëka mund pre qytetari? A do tjetë një fushat e qera, me ofertat reale, transparente, në të gjitha aspektet, në të gjitha mozaikun që i përket procesin të gjitha. Ju lutëve të më shkutë se nështë po nuk kemi. Do të mundohet në gjdo vendbanim, ku ka shqiptar, ta prezenton platformën tonë, programin tonë, dhe ajo është zgjidhja për të ndryshu këtë gjendje trans shqiptarve. Dhe shqiptarët këtë me padurim e presin,
Mirë po, ne ju garantojmë si premtim dhe si fjale faktorin ndërkombëtar është se do të mbikëqyren zgjedhjet kësaj radhe si asnjëherë më parë. Këtë kushtet. Edhe zoti ashtu po do. Edhe ashtu do të bëhet dhe do të bëhet ndryshim i madh dhe shqiptarët i presin ditë më të mira. Ne premtojmë që këto zgjedhje do kemi zgjedhje ferdhë demokratike, siç e kemi pasur në të gjitha proceset zgjedhore prej vitit 2002. Presim nga subjektet politike shqiptare të dalin me program të vetin zgjedhor dhe presim dhe apelojmë që kur dalim në debate kemi ofertë konkrete. Blerim? Po, vetëm deshta perceptimin se në bazë të kësaj që deri tani kemi përcjellë në skenën politike, mendoj se kjo fushat më ashpër do të jetë ndërmjet subjekteve politike Maqedonase se ndërmjet subjekteve politike shqiptare. Profesor, çfarë fushate mund të pret elektorati qytetari për zgjedhjet e 11 dhjetorit? Unë mendoj se ka një kulturë politike të të gjithë partitë politike që të jenë zgjedhjet ndershme edhe zgjedhjet lira edhe kush do të fitoje. Unë edhe kur ka fitu BDI, për shembull njerëzve që njof afër, këmë thonë, i këmë patë kundërshtar politiku, këmë thonë, a fitu të është po, urime vetëm punonin për popullin, dhe me thonë. Unë është punonin, dhe me thonë. Nuk është problemi kush do të fitoje, dikush duhet kjetë. Dhe pa tjetër duhet kemi udhëhet si to shqiptarë. Por mu më keqë kuptojnë do njëherë njerëzi kur i kritikoj, ideja është që të nxisim pak mendojmë për popullatën e vetë, për popullatën shqiptare, për fëmijët shqiptarë, për nxënësit shqiptarë, për lagjit shqiptare, do me thonë, për punëtorët shqiptarë që edhe të papunët shqiptarë që e bëjnë 70% të numrit papunëve të Maqedoninë. Ne të shpresojmë për një fushat, para se gjithash fushat e qetë, transparente, demokratike dhe qëka është më rëndësishmja që ato të jenë të pranueshme për të gjithë pjesëmarrësit në këtë garnje. Për pak minuta do të fillon edhe edicioni i dytë i lajmeve nga Studio 5. Mu vjen keq që na mbetën edhe disa çështje që fare nuk patëm kohë të japim, siç është financimi i fushatës, diaspora dhe shumë, por ne shpresojmë se argumente në vijim në periudhën e ardhshme deri më 11 dhjetor të këtij viti. Kryesisht argumenti do të jetë argument zgjedhor dhe ku do të shtjellohen të gjitha këto tema, kuptohet me të gjithë pjesëmarrësit partitë politike garuese në zgjedhjet e 11 dhjetorit. Mu më betër vetëm që falimderoj që ishit pjesëmarrës në argument. Falimderit të të fima petë nëse në aftoni. Shikues të nderuar, ju falimderit që ndoqët argument. Ju vazhdojnë në mëtej të mbeteni me programet e TVM2 në vijim do tjetë edicioni 2 i lajmeve qëndrore. Miru pashit.